Për shëndetje të gjithve, ngjyrosja e vezëve është shumë e rëndësishme për të gjithë ata që festojnë Pashkët, qoftë Pashkët katolike ose ortodokse. Pa unë burko filloj me njerë nga puna, këtu kam 6 vezë, tu e larë më parë se të ngjyrosën vezët, shumë mirë duke i fërkuar mes fungjerë. I lajmë vezët në ujë të vakët dhe i vendosim në një tenxhere. I mbuloj me ujë plotësisht. Kam të mbuluara me ujë, i shtoj një lukë të çajit me kripë. Kripa ndihmon shumë në zgjerjen e vezëve për t'u shkëputur ajo pjesa sipërfaqësore me lehtësi. E lëm të zihej në zjarr të ulët për 10 minuta. Filloj të vloj. Pas i vezët kanë zjerë plotësisht, me një filxhan çaj, shtoj një filxhan të kafes me usull të kuqe, një paketi me boj të kuqe, e cila gjendet në të gjitha supermarketet, qoftë edhe në kish. Një filxhan me ujë të ngrot, mbushim filxhanin me ujë të vakët, e shtojmë, i bëj një përzirje të mirë dhe e kemi gati për ta shtuar në tenxherën e vezëve. Poja tashmë shtretur, vezët zihen në temperaturë të ulët, i shtojmë bojën, në këtë moment fikim zjarin, i mbuloj me kapak dhe i lëm në ujnë me bojë deri sa të ftohen plotësisht. Duhet pa tjetër që të mbulohen me ujnë e pojatisur tashma. Pasi i kemi lënë të pushojnë sa të ftohen, i vendosim në një pjatë që të thahen. Në gjyrosjen e vezëve, një rol të rëndësishëm luan edhe cilësia e bojës. Me gjithatë, unë po e sill hap pas hapi mënyrën se si i lyej unë vezët. Janë tharë vezët, në këtë moment do marim një letër kuzhine, do ta lyej me vaj, qoftë edhe një recke e vjetër, e lyej me vaj dhe do t'i lyej vezët të gjitha në këtë mënyrë, pak me delikatesë, që mos të largojmë bojën. Këto janë vezët që unë i kam lyer ditën e njëjtë, lyen aq sa pjestar ka familja dhe një më tepër, njësh që qëndron për gjatë një viti në shtëpi. Në familjen time ne jemi 5 pjestar dhe mundesh të bojatisja 6 vezë. Vezët duken perfekt, i kemi gati për të konsumuar ditën e diel. Të dashur miq, kjo është një recetë që unë e kam sjellë edhe më parë, por për të gjithë ndjekësit e rinj që janë bashkuar kanalit tim, me kënaqësi e përgatita këtë video. Ju falenderoj që më ndiqni dhe Pashkë sa më të gëzuara. Faleminderit.